Ramush Haradinaj është pjesë e një gjenerate të re politikanësh në Kosovë, por me një të kaluar të pasur. I lindur në vitin 1968, Haradinaj ashtu si dhe shumë të tjerë të brezit të tij do të kryente shërbimin ushtarak pranë ushtrisë së vjetër jugosllave. Haradinaj do të emigronte në Zvicër në vitin 89, ku do të kalonte 9 vjet në emigracion. Kthimi i tij në Kosovë do të vinte pas shpërtimit të dhunës atje. Haradinaj u kthye në një lider rajonal të UÇK-së përgjatë konfliktit që i mori jetën dy vëllezërve të tij. Diplomatët perëndimorë shprehen se në këto pak muaj që ai qëndroi në postin e kryeministrit është paraqitur si një lider i aftë, dinamik dhe shumë punëtor. Por rrethëstuisë nisën të grumbullojnë që në fund të 2004-s, kur intervistua nga hetuesit e Hagës mbi vrasjen e rreth 40 civilëve serb në perëndim të Kosovës gjatë luftës, që atëherë spekulimet mbi ngritjen e një akt padije nuk kanë rreshtur, me një maraton deklaratash e mohimesh, deri dhe ato të një ditë më parë kur zyrtarë të partisë së tij dhe të qeverisë hodhën poshtë me forcë lajmet për ngritjen e akt akuzës. Kryeministri gëzon për krahet e gjerë në radhët e shqiptarëve të Kosovës. Shumë vetë tashmë presin të shohin reagimin e mbështetësve të tij dhe forcat paqëruajtëse duket nuk duan të rrezikojnë. Pas një kërkese urgjente të NATO-s, Britania ka dërguar edhe 500 trupa shtesë në Kosovë, ndërkohë që UNMIK-u ka paralajmëruar stafin e tij të shmang lëvizjet në rrugë.